Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Do të jemi edhe sot bashkë deri në orën 12 për të përcjellë të gjitha lajmet dhe zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Do të shkojmë në këto momente në Itali. Atje kemi në një lidhje direkte Fation Softën, ekspertin e sigurisë, një mik i përhershëm i Breaking. Përshëndetje zoti Softa. Përshëndetje, faleminderit, mirëmëngjes. Të doja ta nisim me situatën e motit në Itali. Përmbytjet kanë sjellë pasoja vërtet të rënda në shtetin fqinj. Është një zonë apo disa zona të Italisë të cilët kanë mësuar përmbytje dhe kryesisht janë disa zona të Italisë qendrore, të Italisë veri lindore dhe janë forcat e emergjencës civile të cilët po kanë bërë dhe evakuimin e popullatës. Me ndryshimet klimaterike kryesisht Europa është goditur shumë dhe ne kemi goditje të gjithë të disa shteteve përfshirë këtu Çekin dhe zonat të tjera. Nga këto përmbytje kanë humbur jetë njerëzish, biles në të njëjtën zonë, një vit më parë, zonat të cilët goditen her pas here për shkak të ndryshimeve klimaterike, daljen e lumeve, dëshirat e dëndur, pamundësia e evakuimit të ujërave për shkak të sasisë madhe, të cilët kanë sjellë dëme kolosale për sa i përket edhe anës ekonomike. Përveç evakuimit të personave, dhe dëmet ekonomike janë të jashtëzakonshme. Në zonën e Pizës, për fat të keq, rezultojnë të zhdukur një fëmijë, një fosh, një 5 muajsh dhe gjyshja e tij. Ky është një lajm që sigurisht humbja jetës së një fosh, një 5 muajsh bashkë me gjyshin bën lajm sepse është një lloj ndjeshmërie ndaj personave, sidomos ndaj fëmijëve të vegjël. Dhe këto lloj fatkeqësisht natyrore janë të shpërsëritura, themi, në Itali dhe në shumë vende të tjera, edhe pse Italia e ka goxha të avancuar, po themi, emergjencën civile. Madje ka një emergjencë civile profesionale, por përveç këtyre kanë dhe vullnetare, të cilët aktivizohen nëse të tilla për të dhënë këtë ndihmë. Është zona e Venecias, zona e Pizës, janë disa zona të cilët kanë pasur përmbytje, dherat e prishjet e mjetëve, dëmet e shkaktuar në biznese duke hyrë në për banesa apo në lokale, kanë krijuar dëmet të mëdha të jashtëzakonshme edhe nga ana ekonomike. Le të shpresojmë që kjo situatë do të përmirësohet sa më shpejt dhe do të rikthehemi ngjarjeve në vend. Jo më larg se dje, Drejtoria e Policisë ka njoftuar për një aksion që ka zhvilluar. Drejtoni rrjetin e prostitucionit në Tiranë janë arrestuar disa tutor. Duket se kryeqyteti është kthyer, le të themi, në një lloj parajse edhe për shtetaset e huaja, të cilat vijnë dhe ushtrojnë prostitucion pikërisht në kryeqytet. U bë një kohë e gjatë që kemi lajme të tilla dhe jo vetëm aq, por dhe aksionet të strukturës policore, kryesisht drejtorisë policisë vendore të Tiranës, për goditjen e këtyre rrjeteve të organizuara që ndodhen në territor. Këta janë Eskort Tirana dhe nga qershori deri më sot kemi disa aksione të organizuara nga kjo drejtori. Rasti i fundit kur një dy tutore, një ruse dhe një ukrainase, manaxhonin një rrjet vajzash të kryesisht të marra nga disa vende, edhe të Afrikës, edhe të Azisë, janë nga Turqia, nga Kazakistani, janë nga vendet e Amerikës Latine, dhe nëpërmjet një rrjeti, po themi, Eskort Tirana, mbrapa të cilave janë personat panjohur. Rrjetet të tilla janë agjenci dhe këta janë personat të cilët përdoren nga këto agjenci për të marrë me organizimin terren. Dhe arrestimet e këtyre vajzave, por jo vetëm, por edhe raste tjera, siç ishte edhe një rrjet i organizuar nga kinezë. Ishte një vajzë kineze, një zonjë kineze, 50 sa vjeç, që kishte organizuar pak ditë më parë. Kemi rastet e vajzave, po edhe të djemve të marrë nga vendet e Amerikës Latine, të cilët kanë qenë arrestime në zonën e komisariatit nr. 3, të gjitha këta përfundojnë në banesa me qira dhe përdorin këtë lloj komunikimi në vetë rrjeteve, ku në faqet e rrjeteve mund të shikosh vajzat të cilët ekspozohen, janë emrat e kontakteve të tyre dhe kontaktet me ta mund të jenë on banesat e marrë me qira, in call, ose mund t'jenë në jashtë strukturës, out call, që mund t'jenë pas e strukturat të komodusa vë vëndë tjera. Dhe përfitimi është deri në 1.500 euro dita, zoti Softa. Përdorin
janë faturime të cilët shkojnë nga 100-200 euro, po themi, ora, dhe pastaj gjatë qëndrimit të ditës, nëse do ta shoqëroj dhe do të qëndroj me personin, shkon 1500 euro. Dhe ky është një fenomen shumë i përhapur edhe në Itali, edhe në shumë vende tjera. Dhe ky është një fenomen i cili janë për shembull nga një material që arrita të lexoj, janë rreth 1000, janë 120.000 prostituta. Që janë në Itali dhe vlera e tyre shkon deri në 90 milion euro, 90 milion euro në muaj. Pra shumë amarëmbëzët si të përdorën, një pjesë përdorën në rrugë, po dhe një pjesë tjetër për struktura. Ky fenomen për shkak të turistit dhe fluksit të turistëve në Shqipëri është postuar dhe është bërë në vendin tonë. Dhe këta struktura që merren në organizim janë struktura kriminale. Çfarë favorizon ushtrimin e këtij lloji aktiviteti këtu tek ne? Duke qenë se mjafton vetëm një klik në Instagram apo në një rrjet tjetër social dhe ti mund të zgjedhësh këtë duash. Pra bëhen në mënyrë kaq të hapur, kaq deklamative sa befasohesh vërtet. Dhe si është e mundur që e ushtrojnë këtë aktivitet me këtë lloj qetësie, me këtë lloj rehatie? Dhe aksionet, me thënë të drejtën, nuk është se janë të shpeshta. Në Tiranë veçanti, po dhe gjithë Shqipëria, po në veçanti Tirana, është apo jemi apo s'jemi ne dakord, është një qendër prostitucioni. Ne kemi parë këtë që prostitucioni në Shqipëri ose në Tiranë ka filluar kryesisht me qendrat e masazheve. Në sa raste janë bërë arrestime dhe ndalime të personave të cilët janë marrë me shfrytëzim në prostitucionin dhe qendrat e masazheve. Pastaj kaluam nga qendrat e masazheve në një nivel më të lartë, po them me eskortat, të cilët janë kryesisht huaja që veprojnë në territor, por nuk mungojnë dhe shqiptarë, nganjëherë të shtyra edhe me forcë nga tutorët e tyre. Dhe ka një të huaj të cilët i organizojnë këta, janë me qendra në vendet e largëta, nuk janë në vendet të afërta, po themi rrjetet e organizimit tyre. Pastaj janë shtrim mbi bazë territorit, caktohen persona, si rasti i dy, një ruse dhe një ukrainase, që merreshin pikërisht me menaxhimin e këtyre vajzave për gjetjen e ambienteve. Por këta nuk mund të jenë shkëputura pa rrjetin e brendshëm të kriminalitetit në Shqipëri, sepse këta persona si vinë në këtë territor. Shqipëria nuk është Italia, nuk është Franca, nuk është një vend kaq i madh. Është një vend i vogël, por sigurisht që prurit e turistëve, rritja e fluksit tyre e ka bërë këtë një treg të interesant për të sjellë dhe për ta përdorur këtë në territorin shqiptar. Pra edhe këto vajza vinë si turiste. Hynë si turiste në vendin tonë. Janë mobile, janë të lëvizshme, ata vinë dhe lëvizin disa vende. Nuk është se vinë dhe qëndrojnë për herë në këtë vend. Rrinë disa kohë, kryesisht janë të e para të lidhura me agjenci të cilët i gjejnë këto banesat e tyre, i gjejnë vendet, kanë numrat, kanë po themi kartat shqiptare, duke kaluar vetëm me numrat e tyre në WhatsApp që përdorin për komunikime, por me karta shqiptare përdoren, dhe janë të lidhur edhe me shërbime taksi, sepse janë shërbime taksi për t'u kamufluar, si për t'u spostuar ata, ashtu dhe për ardhen dhe gjetën nga klientët. Pra është një rrjet i mirë organizuar, i sofistikuar, që funksionon me të gjithë hallkat që duen normalisht, dhe që shërbime për të përfituar sa më shumë. Është një rrjet i mirë organizuar, dhe sigurisht thash baza dhe mbështetje janë vetë shqiptarët, pra grupet e shqiptarëve, të cilët kanë krijuar këtë lidhje me rrjetet e prostitucionit që janë në kryesisht në vendet e Amerikës Latine, por edhe në vende të tjera. Ktu ke nga Tajlanda, ke nga Kazakistani, vin nga Turqia, vin nga vendet e Afrikës, jo vetëm pjesa e shfrytëzimit seksual për femrat, por kanë filluar edhe për meshkujt, siç ishte një rast i cili u ndalua, siç e përmendëm edhe më parë, nga komiserati numër 3. Ishin djem të ardhur nga Brazili, të cilët prostituonin, po themi, në Shqipëri. Këta prostituta lëvizin kryesisht në Sarandë, në zonat bregdetare gjatë verës dhe në përqendrimin më të madh. E kanë Tiranë për shkak të gjendjes së lartë ekonomike që në Tiranë ka. Dhe goditë e këtyre tutorëve shqiptarë zgjedhin pikërisht të huaj në këtë periudhë. Sepse e para është kërkesa më e lartë, janë profesioniste që janë të aftë të veprojnë, janë futur në këtë fushë, nuk është se vinë për parë dhe vinë direkt bëjnë përstuimin, e dyta duke qenë të huaja dhe shqiptarët e kanë më të letë për të përdorur, apo më të leta për të përdorur, se sa po të ishin shqiptarë, të cilët fillojnë po themi njohjet, mungesa, njohjet dhe problemet që mund të krijojnë konflikte për shkak të tyre. Një pjesë e shqiptarëve, siç kemi eskortat e huaj që vinë në Shqipëri, ka dhe eskortat shqiptarëve, të cilët shkojnë kryesisht drejt Dubajit,
E që ne lajmi i cili qarkullon në gjithë media për trajtimin e këtij fenomeni, dhe këtu nuk kemi vetëm vajza të zakonshme, por kemi edhe vajza VIP apo personazhe të cilët janë të showbizit apo janë të modës. Pra në petkun e këtyre modeleve sigurisht që i përdorin këto dhe për qëllime të tjera fitimi. Dhe do të kalojmë tek një ngjarje e rëndë që ka ndodhur ditën e djeshme, duke se është rikthyer krimi ordiner në vend, një sherr që ka degraduar me përdorimin e armëve për shkak të një borxhi. Pra, sërish prishet qetësia publike, sërish kemi të shtëna dhe këto ndodhi në zona të populluara, siç ka ndodhur ditën e djeshme në Vor. Është e pamundur ti shmangësh këto lloj situatash? Mungesa e besimit tek institucionet shtetërore, sidomos në problemet të uhadhënieve apo të uhamarrjeve, ka bërë që këto zgjidhje të bëhen në rrugë private. Dhe zgjidhja në rrugë private është pikërisht rasti i djeshëm kur dy djem me mjetet e tyre kanë kërkuar që të bënë një takim në Vor. Ka qenë dy mjete, një BMW dhe një makinë një tipi tjetër, dhe në rreth udhëtimin e Vorës kanë filluar për të u konfliktuar. Nga makina BMW qelluar me armë, por fakti që ka qelluar dhe nuk është kthyer për qelluar vetë personin tregon edhe një herë që ka qenë më shumë për ta trembur, sepse qëllimi i tij ka qenë marrja e borxhit. Por ky krim ordiner vazhdon të jetë jo thjesht tek konflikti që krijohet, por tek përdorimi i armëve dhe mosha të tilla që qarkullojnë me armë dhe me mjete vazhdon të jetë një problem shqetësues edhe për forcat e sigurisë, të cilët nuk kanë gjendë të identifikojnë, të mbledhin apo të bllokojnë të gjitha ata personat të cilët marrin, tregtojnë, qarkullojnë apo përdorin armët për qëllimet e tyre. Rasti konkret është i evidentuar, sepse i kemi dy persona të cilët kanë emrat dhe mbiemrat, moshat e tyre, kemi dhe mjetet, ngelet vetëm ndalimi dhe arrestimi i këtyre personave të cilët janë shpallur në kërkim. Le të rikthehemi pak komunikimeve në Sky. Është paralajmëruar një tjetër aksion ku do të kërkohen masa sigurie ndaj ish ministrave, deputetëve, gjyqtarëve dhe shumë zyrtarëve të tjerë të lartë, po duket se ka mbetur gjithçka në ajër, pra vetëm fjalë kemi dëgjuar, sepse nuk po shohim një metamorfoz tjetër. Ndoshta SPAK është i fokusuar tek dosjet të tjera që kanë të bëjnë direkt me politikën, apo ende nuk kanë arritur që ti dekriptojnë këto komunikime dhe të dalin në masat të tjera, të kërkojnë masat të tjera? Sigurisht përgjimet, duke qenë se pritshmëria është shumë e lartë, dekriptimet e këtyre rrjeteve të komunikimit ka qenë gjithmonë në fokusin e shoqërisë, bëhet të medjave, për shkak të vetë publikimit nga SPAK që ka thënë që kemi një numër të jashtëzakonshëm materialesh, të cilët ndodhen në strukturën e tyre dhe fillimi i procedimeve ndaj personave të përgjuar apo të dalë në këto komunikime për t'i ndaluar ata apo për filluar ndalimin ndaj tyre mbi bazën e provave. Dhe këtu është ajo pjesa e gjatë e rrugëtimit, sepse i duhet të bashkëpunojë dhe me strukturët e tjera homologe në vendet ku ata kanë zhvilluar aktivitetet e tyre. Mirë po, kur themi metamorfozë, shpeshherë thonë që do kemi punojës nga policia e shtetit, do kemi politikanë, do kemi gjyqtarë. Këtu ende nuk kemi një lëvizje përveç rastit të fundit, që ishte shefi apo krye gjyqtari i krye prokurori i Vlorës. Ishte një nivel jo i vogël, një nivel i lartë për të treguar që deri ku ka vajtur, po themi, krimi dhe ku janë punësit e drejtësisë, të cilët janë bërë jo vetëm bashkë, por krijojnë kushte për vrasje dhe ata persona të cilët janë dalë nga përgjimet janë persona të cilët vijnë nga strukturat larta. Mirë po, u bë një aksion, u bë një bujë shumë e madhe nga ministri Bënçëm Balla dhe nga drejtori i përgjithshëm, që u kërkua që çdo punës policie të bënte një vetë deklarim që e ka përdorur apo jo Sky apo EncroChat, e cila nuk rezulton asnjë rezultat. Dhe këto lloj zhurmash nuk është se kanë krijuar një produkt, sepse kemi nisur patëm një aksion kur ishte zoti Nano në atë kohë, që duhet të deklaroni që janë apo jo përdorues të lëndëve narkotike. Madje u gjet dhe një laborator ku do të filloni të bëni analizat për të parë cilët do të ishin personat të cilët përdornin lëndë narkotike nga struktura policore. Edhe kjo
dështoi, nuk arriti të kishte rezultat. Tani jemi në fazën që themi kemi shumë punës policie të një nivel të lartë, po ende nuk kemi emra dhe ende nuk kemi veprime ndaj këtyre personave. Flitet këtu për nivele ministrash apo nivele politikanësh, deputetësh apo biznesmenësh, por kjo vazhdon të mbuloj këtë lloj zhurme dhe spaku është hapur shumë, me sa duket, sepse po merret me disa dosje, me siguri që do të kemi dhe arrestime të personave të tjerë VIP. Dhe gjendja e kriminalitetit, po më shumë edhe korrupsionit. Kur themi të personave të tjerë VIP, kujt i referohemi? Kanë pas shumë paralajmërime lidhur me procedimet, siç ishte si ndaj liderit të opozitës, ndaj liderit tjetër të Partisë së Lirisë dhe persona të tjerë të cilët gjithkohës kanë qenë në përplasje institucionale. Pra, midis zotit Meta dhe Dumanit, akuzat që vetë zoti Meta ka hedhur ndaj zotit Dumani për manipulim apo për mungesë provash apo për përdorim politik nga majoranca dhe nga institucioni një heshtje, po themi, mos reagim ndaj këtij debati publik, por duke plotësuar dokumentacionin dhe ndoshta mund të kemi veprime të cilët mund të bëjnë shoqërimin apo jo, nëse do të kemi një procedim edhe ndaj zotit Meta. Po flasim për disa politikanë të një niveli të lartë, po flasim për persona të cilët kanë qenë drejtues të lartë si të presidencës ashtu dhe të kryeministrisë, por dhe kryebashkiak, të cilët sot janë bërë në normalitet, që shumë krye bashkiak kanë abuzuar me detyrë, po, me fondet publike. Bashkia e Tiranës, çështja e incineratorëve, ka qenë një çështje shumë e gjatë, ende nuk ka një produkt, dhe kjo e ka bërë ulur besimin e perceptimit publikut lidhur me rezultatet dhe me pritshmërinë që duhet kemi nga struktura posaçme SPAK. Kemi disa pritshmëri, po themi, nga emrimi i drejtorit të ri, dhe sipas informacioneve mund të kemi lëvizje apo goditje, po themi, në strukturën e policisë, jo thjesht në nivelin e janë diskutuar shumë emra, duke qenë se janë disa kandidatë, ndjes që ju ndërpres zoti Softa, por është një çështje me shumë interes, sidomos për punonjësit e policisë së shtetit. Janë diskutuar shumë emra, ka disa kandidatë. Kush ju duket favorit të paktën deri në këtë moment? Duke qenë se policia e shtetit ka nevojë vërtet për një reformë, siç ju e thatë edhe pak më parë. Në emrime të tilla është shumë e rëndësishme që të ketë një parapëlqim, po themi si nga ministri Brendshëm, por në veçantë nga kryeministri i vendit. Sepse në fund fundit do jenë këta institucione, të cilët kanë mision në tyre elemente sigurisë. Dhe nuk mund vi kjo thjesht nga një garë, që kush regjistrohet në këtë garë dhe mund të dalë nga gara. Sigurisht që brenda këtyre njerëzve të cilët sot janë në këtë garë, do të jetë një drejtor i përgjithshëm. Dhe unë shoh disa persona që mund të jenë favorit, por më shumë e para mendoj se nesër mund të kemi një emrin e drejtorit të përgjithshëm. Sepse ishte data e fundit e ditë, mendoj se nesër do ta kemi emrin e drejtorit të përgjithshëm, ka qenë disa faza për ajo pjesa e seleksionimit. Skualifikimi disa persona të cilët nuk plotësojnë kriteret ligjore. Pastaj pjesa e dytë është verifikimi i dhënave që marrin nga shërbimi informativ, nga SPAK-u apo nga strukturat e tjera homologe, nëse janë persona të cilët kanë pasërtinë e figurës së tyre. Për pasërtinë e figurës dhe për ato çfarë kanë ato bërë vetë deklarime dhe pastaj zgjedhja e përzgjedhur mbi bazën e platformës së gjithë së cili do të paraqitet para këtij komisioni ad hoc. Por duke lexuar ministrin e Brendshëm, i cili thotë që do të jetë një gjeneratë e re, dhe të gjithë ata që kanë kontribuar do të jenë të vyer, do të blenë në kuptimin në një punë tjetër, tregon edhe një herë që do të shkohet ndaj emrave të cilët më shumë janë tek mosha se sa tek mentaliteti. Nga njëherë mentaliteti nuk është ka lidhje me moshën, por me sa duhet ta e lidhë me moshën mentalitetin e ri. Dhe unë favorit mund të mendoj sipas me mund të jetë drejtori i qarkut Gjirokastrës, që ka qenë drejtori i Tiranës, por njëkohësisht ka qenë edhe zëvëns drejtori i përgjithshëm. Mund të jetë edhe drejtuesi i Elbasanit, këta janë mosha të reja, cilët emri cilët janë emrat i Gjirokastrës është Çipa. Po, po. Është Çipa dhe i Elbasanit është Proda. Por këtu nuk mund të parashtrojmë edhe disa emra të njohur në polici, cilët i kanë dhënë jashtëzakonisht, i kanë dhënë jetën e tyre policisë, ku uniforma e tyre ka qenë në si një lëkurë e dytë, po themi, për aq sa i kanë dhënë policisë shtetit. Po sa duket, misionet e tyre mbarojnë, do kemi një gjenerat tjetër sipas asaj që lexova tek ministri Brendshëm. Kështu që një nga këta dy mendoj të jetë nesër, i shpall ndoshta edhe kandidati i Durrësit, edhe ai është i ka pasur shumë rezultate në Durrës, për shkak të
atyre të cilët ne kemi gjykuar edhe në studion tuaj, i kemi diskutuar, lidhur me vrasjen e fëmijëve dhe gjetjen, po themi, të armës, ndalimin e tre fëmijëve të në dy raste që kanë ndodhur kur fëmijët i kanë marrë jetën prindërve të tyre. E keni fjallën për ngjarjet e Shona Vlashit, dhe me që ju e cekët pak, ende janë ngjarje të veshura me mister, sidomos ngjarja e ndodhur në shkurt të këtij viti, ku mbeti i vrarë pëllumb Meta, pikërisht nga fëmijët e tij. Sa pritet që të zgjasin këto hetime, dhe si mendoni ju si ekspert sigurie dhe një person që e keni ndjekur jashtëzakonisht shumë këtë çështje, ne e kemi diskutuar me 10 herë në këtë studio. Do të shkojnë të tre fëmijët, do të dënohen njësoj. Çfarë po përpiqen të fshehin ata fëmijë? Ngjarja është dhe ku ka ceduar prokuroria me hetimet? Ngjarja është e vështirë sepse ata janë shumë unik midis tyre, duke mos treguar kush është personi që ka bërë realisht ekzekutimin, edhe pse vajza mori autorsinë. Ndoshta zgjatja e hetimeve mund të krijojë një moment dobësie, po themi që në natyrë apo dikush tjetër të flasë, sepse këta mbahen nën kontroll policor, mbahen me metodave speciale për mënyrën se si mund të plotësojmë hetimin, sepse nuk besojmë më këta persona të cilët janë pas hekurave të kenë mundësi aty të flasin apo të tregojnë, vetëm nëse thyen për shkak të kohës për të treguar të vërtetën. Pra ju mendoni që nëna do dorëzohet në një moment? Mendoj që mund të jetë një moment dobësie, sepse ajo e vuan izolimin e fëmijëve të tyre, dhe më mirë të kesh një fëmijë që ta vuaj dënimin, sesa të jenë të tre, dhe të vuajnë dënimin të tre. Sepse i mungon një familje, po themi fëmija. Dhe mundet të jetë një moment dobësie që koha mund ta bëjë që ta thyej dhe të kemi një rrëfim, duke provuar sigurisht me prova që personi që ka bërë ekzekutimin është njëri apo tjetri. Zoti Softa, unë ju falenderoj shumë për të gjitha informacionet, detajet dhe opinionet që ndatë me ne. Gjithmonë kënaqësi biseda me ju, ditë të mbarë. Falenderoj shumë, kënaqësi dhe me mua. Publicitet.